Nga muaj i prill, paga minimale do të rritet me 2.000 lekë, do të shkojë në 32.000 lekë. Ligji për tatimin mbi të ardhurat do të nisë të shtrijë efektet nga muaj i prill dhe përfitues do të jenë disa kategori. Në këtë mënyrë, pagat e muajit prill do të pësojnë rritje, si rjedhojë reduktimit të tatimit që paguajnë aktualisht të punësuarit. Për ekspertët e ekonomisë, ndikimi që do të ketë rritja e pagave do të shihet në vazhdimsi. Që nga muaj i prill, fillon rritja e pagave, pagës minimale, ose pagës dysheme. Kjo ishte planifikuar për një korik të vitit 2022, mirë po për arsye të luftës në Ukrainë dhe të paketës për lehtësimin e masave, qeveria e përshpejtoi ligjin për ndryshimin e pagave dhe ky ligj fillon të ekzekutohet që në 1 prill të vitit 2022. Se sa do ndikojë realisht në mirëqenien e familjeve ose të punojësve, jo është një qik për të diskutuar. Jo të pritet në perspektivë. Për mendimin tim, pritja e pagës duhet të bëhet, pavarësisht se kjo duket sikur është një arbitraritet qeveritar e cila nuk ka të bëjë me harmoninë ose me rritjen e drejt për drejt të prodhimit, por me gjitha të, si pas statistikave tona dhe si pas njërive tona që punojnë me bizneset, ishte e domosdoshme një rritje pagë të paktën për stimulim të punojësve. Pastaj, se sa do ndikoj kjo, drejt për së drejti, në mirëqenien e tyre dhe familjeve të tyre, kjo pritet për të parë. Tatimi mbi të ardhurat nga punësimi, sipas Cecit, do të ndikojë më tepër tek individet të cilët kanë një pagë mujore të ulët dhe tek ata që i përkasin fashës së pagave mbi 200.000 lekë në muaj. Më pak përfitim do të ketë për shtresën e mesme të popullsisë. Kjo rritje pagë do të ndikojë më tepër tek shtresa e ulët, që themi ne, ata që kanë paga të ulta, ata do kenë një përfitim të konsiderueshëm, baza jo të mjaftueshëm, po të konsiderueshëm, dhe tek shtresat të cilat nuk preken nga kjo, ato që janë me paga shumë të larta, mbi 2 milion lekë të vjetra gjithmonë, 200.000 të reja. Por sipas se për llogaritjeve që bëjmë dhe sipas tabelës rritjes së pagës dhe tatimit mbi të ardhurat që ndikohet me këtë, është një ndikim fare i vogël, minimal. Nuk ka ndonjë ndikim të konsiderueshëm tek shtresa e mesme. Tezi shton më tej se rritja e pagave do të ndikojë tek rritja e kostos së biznesit, gjë që do të sjellë rritje të çmimeve të produkteve e shërbimeve. Kjo rritje e pagave do ndikojë tek rritja e kostos së biznesit. Biznesi do të rritë çmimet, ti do të vesh të blesh ato produkte të cilit do prodhoj dhe kështu që ti do të nuk e di pasaj se ku do përfundosh. Do të mbetet diçka apo s'do të mbetet asgjë. Ligji për tatimin mbi të ardhurat përcakton rritjen e pagës dysheme të patatueshme nga 30.000 lekë në 40.000 lekë, çka do të thotë se për pagat deri në 40.000 lekë nuk do të rëndojë tatimin mbi të ardhurat. Pas këtij pragu, për pagat deri në 50.000 lekë, norma tatimore është përgjysmuar nga 13% që është aktualisht në 6.5%, ndërsa për punonjësit që përkasin fashës 150.000 deri në 200.000 lekë në muaj do të ketë një ulje të taksës.